Kroaci Marok, një përsëritje nga grupi F. Si e shihni këtë përballje, po tashmë për vendin e tretë në këtë botëror? Si është? Si ka qenë ecuria e këtyre skuadrave dhe si cilën shihni më favorite, zoti Shytin? Është dyshe surprize, do thoja unë, do pavarësisht se Kroacia edhe herën e kaluar ishte në finale, por në kotimet e fillimit nuk mendoj që do të ishte Kroacia deri në kaçe. Dhe nëse ky botëror ka pasur konfirmime dhe surpriza, unë besoj që finale e madhe është finale e konfirmive, ndërsa finale e vogël, ajo që quhet domon finalja e përvendet 34-s, është pjesa surpriz, pjesa e paparashikuar. Besoj unë që shumë pak njerëz kanë menduar që do të ishte Maroku, disa mund të kenë menduar, më tepër mund të kenë shpresuar që do ishte Kroacia, duke pasur parasysh atë si thua grupin e pretendentëve në letër që ishin para se të fillonte kampionati. Kështu që është interesante, janë dy ekipe, le të themi, të nivelit të ulët, të ekonomik, politik, pse jo dhe në planin sportiv, nëse e krahasoj me superfuqitë janë aty, që tregon në një mënyrë që ka hapësirë për gjithë, ka vend për gjithë për shpresuar, dhe që futbolli nuk është drejt për drejt tregues i fuqisë ekonomike apo dhe fuqisë sportive në planin kombëtar, po është edhe një kombinim interesant i rastësisë, i një grupi lojtarësh që në fund fare edhe Kroacia i ka të jashtëzakonshëm, po edhe Maroku na tregoi që është i jashtëzakonshëm. Kështu që unë besoj që pavarësisht se mund të pristim të tjerë, dikush mund të priste të tjerë në këtë kaçe, këto të katër ekipe e kanë merituar plotësisht, veçanërisht Marokun personalisht ka bërë një përshtytje të jashtëzakonshme dhe në një farë mënyrë konfirmon atë që ka vend për gjithë në futbollin sot në botëror.